Fluksi madh pacientesh në repartin e fëmijëve në Struk. Vetëm në natën e ndrimit të moteve janë kontrolluar rreth 500 fëmijë. Fluksi ka vazhduar edhe më pas. Gjatë krishtlindjeve ortodokse mbi 100 fëmijë në ditë janë kontrolluar. Fëmijët kryesisht janë me infeksione virale, probleme me frymarrjen dhe ftohjen. Ma ja kryuni se virosit e me gjuta joni e stari infekti, në që se gove respiratorin sinficiale në virus, pose më gina pa jamalit e dojnë qina, unë ma slegua dolu na Belodrovje, prajt, bronfo pneumonii, ta ka do t'i mora dhe se hospitalizira. Si që dihet, tash më në Struk janë vetëm 5 pediatrë specialist që kujdesen për trajtimin e fëmijeve nga i gjithë rajoni i Ohrit, Strugës, Dibrës dhe Prespës. Reparti i fëmijeve në Ohër ka mbi një vit që punon vetëm si klinik ditore, për shkak të mungesës së mjekve pediatrë. Mjekët nga Struga ankohen se janë të mbingarkuar me punë. E nga na tjetër, prindrit ankohen se udhëtojnë për në Struk dhe presin gjatë për ekzaminim, kërkojnë që organet të gjenë zgjidhje. Të udhëlejnë një rabot i dhe smeni, me gjutë në këni të smeni në gjipo krivat në matë kadar, një për lukje të gjithajke, në që në matë kadar, në mëgjit bajtë sa pediatri se vë ukrit, të dërgjat të non stop. Njoftimi i fundit nga Ministria e Shëndetësisë se zgjidhja e problemit është në progres dhe se së shpeti në spitalin e Ohrit do të shkojnë 2 mjek pediatër.